nga emigrante shqiptare në autore në Barnes & Noble në Amerikë. Por vite me radhë, Mirela Kanini imagjinonte vetën në anën tjetër të tavolinës së një librerie. Në 15 gusht, ajo ëndër u bë realitet. Shkrimtarja shqiptare që jeton në Shtetet Bashkuara në Chicago prezantoi dhe firmosi librat e saj në Barnes & Noble në Algonquin, Illinois, gjatë një aktiviteti të veçantë që u zhvillua nga ora 13 deri në orën 15 për Kaninin. Ky moment është shumë më tepër se një prezantim librash. Ajo ka treguar sa herë që vizitonte libraritë si lexuese, imagjinonte veten të ulur aty si autore. Tani ajo ka realizuar pikërisht këtë. Ender Kanini është një shkrimtare shqiptare në Amerikë, e cila u zhvendos nga Evropa lindore në SBA në vitet 90, tashmë jeton në zonat veriore të Chicagos. Ndër veprat e saj në gjuhën angleze janë The Sins of Mr. Emma, The Trafficker. Ky i fundit, një roman me element romance dhe suspense, u botua në vitin 25 nga Minster Media dhe është i disponueshëm përmes Barnes & Noble dhe Amazon. Kanini ka sjell për lexuesit e vepra në gjuhën shqipe, mes tyre Mëkatet e zonjës Emma, Klienti, Mallkimi i melonëve, Trafikanti dhe Për pak dashuri. Pas aktivitetit, Kanini shprehu mirënjohje për botuesit e saj Barnes & Noble. Lexuesit morën pjesë dhe blen librat e saj.